në gjithë botën është një sakrificë financiare që familja bën për jetëgjatësinë e saj. Po diskutojmë. Diskutojmë. Sa vështirë është se ky çifti, më fal. Ky çifti që ngjelen ka shtek, ngjelen 200, 300, 400 mijë lekë në muaj. Do haj, do pi, po do ndonë e vaki, po në një dasë, është një sakrificë financiare që ta bëj. Ose do jetoj një qërani, ose do jetoj një qërani tjetër, si që do shumë pjesë mirë të vëndëve të botës. Do jetoj me qërani tjetër, kjo është zidhja. Nuk e kupton të trashëgimin e shtëpis me domës do. Dakor, po kjo ndo në New York, kjo me leje do të nërprez vetëm një sekundë dhe mbarojnë. Kjo ndo në New York, ku jeton Kastro, që aty është zgjedhje. Kur ta gjeni, ju lutem më njoftoni. Punëtor ndërtimi 45000 lekë të reja. 45000 lekë? Po. Ne kemi miqtë dhe shokët të jo më lartë se tani Itali që shkuan në emigracion, ë? Dhe spikasni shqiptarët, pra habiteshin komunitetit se thoshin e kanë të nevojshme, nuk jetojnë me qira si ne. Ku qiraja është zgjidhje. Ti e zgjedh, dua të jetoj me qira, para do t'i mbyll në bank. Por sepse ke një pagë prestigjioze. Ndërsa kur ti fillon dhe shmang të gjitha këto aspektet e jetës sociale, ti bësh një njerëz që çohesh, ha, hipon në autobus, shkon punon, kthehesh prapë në flegjum. Sepse këtë ekonomi kemi. Pra, në Itali përballuan shumë mirë. Kjo është historia jonë. Blerjen e shtëpive jetojnë edhe, po të bëja të krahasimin, domethënë kush është zgjedhja dhe kush pa mundësi, siç është këtu. Pra, kjo që kjo kërcet, ju nuk do të kemi një gjë, do të kemi një gjë, se më dy herë bën 2 me 1. Okej, hajde. Kjo punë e kam dëgjuar shpesh të që ku do vë ky çift i ri. Po, ku do vë ky çift i ri? Patjetër. Mendoj për ta çiftat e ri. Patjetër dhe çift i ri, sepse ajo është bërë fama nga. Okej, pra flasim për ta çift i ri. O ju flasim për çiftrit e ri. Sa ka 2 javë që vi nga New York, dhe njoh shumë çifter të rinj që nuk aspirojnë momentin e martesës tyre të jetojnë në Wall Street, në Downtown Manhattan apo ku diun, nisin jetën në Astoria, në Bronx, e kështu me radhë. Bëjnë sakrifica 5 vjet, 7, 8, 10, 15 në një sistem shumë më të egër kapitalist dhe meritokrator se ç'është ky joni. Në një pak mesatare, po të flasë në shtetin e New York ose në city, brënda në qyteti, merë 3-5-4.000 dolar në një të mesme një person, me një punë. Kush ka vullnet që tjetoj të ketë kushtë më të mirat, janë dërtoj vetës familjes, për 2, 3, 5, 200, që tjetoj atje në kullën 488. Të dy këta familjarët, në rrasin më maksimal, marrin 8.000 dolarë, në rrasin më maksimal që këta do marrin një shtëpi nga banka dhe do pagojnë një qera bankare, nuk është më pak se 2.800 apo 3.000 dolarë në muaj. Kaq është dhe minimalisht qeraja aktualisht në New York dhe nëse ti e gjenë. Nëse do të bëndë këto logaritë e 6 e ca muajve, tjere, dalin në pot njëta standarte, si në Amerikë edhe në Shqipëri. Të diskutojmë për cilësin e jetës e qëfar ofron, ajo Astoria, apo një lagja, apo një gjithë tjetër, kjo është një çështje tjetër. Sa për pasaj për konceptin se si zhvillohet një çift i ri që shkoi, shtëpitë reja që kushtojnë shumë do të shkojë ti blej një 55 vjeçar që ka 30 vjet që punon, ju bëhet biznes edhe ai shkoi ta fitoj. Siç ndodh në gjithë botën, nuk mund të shkojë unë 35 vjeçar dhe të jetoj në mega lux. Po ja që kemi para ma emigrantë ta në Amerikë që shkojnë çift me fëmijë. Punojnë fort edhe mendojnë për shtëpi vitin e dytë. Tret, jo më larg se vitin. Një pyetje. Ajo është, a kjo është, o ju, kjo është një koncept se si e kemi. Ne jemi të trashëguar në fal për periferinë. Po se këto çiftë rrat këtu. Ne jemi ende të rrënjosur të tipologjia dhe brezëri, kuptoj, prit, jemi shumë edhe brezëri është një problem, një kusuret që ne kemi pas dhe po i hasim nga komunizmi. Asnjëri nga ju, aq më tepër unë shumë vonë jam pritur me konceptin që duhet bija një shtëpi. Se asnjëri nga ju këtu prindrit tan nuk ka bler shtëpinë pa kontra të qeranë e sistemit që nuk e ndjen edhe fund fare në të njëjshëm me privatizimin me ato 5 lekë dhe aq. Nuk trashëguar mentalisht faktin që një çift i ri sigurisht nuk do të shkojë të jetojë në qendër Tiranës. Si çift i ri do të bëj shumë sakrifica derisa shkojë të punojë në qendër të Tiranës. Tash nuk deri te ai që do të zgjidhë të pakta këtu Kastro nuk e projekton dot shtëpinë. Një çift i ri me të ardhur të pakta të jetojë në një zonë që ka mundësi të jetojë. Tirana ka shumë stres. 120.000 euro 70 metra katror more. Po çfarë do të thotë? Astiri, deri sa të luajë. Astiri është pjesë shumë e respektuar e Tiranës. Si shja shumë zonë tjera. Sa dhe shumë fakt? Pa tjera. Nuk ka them të këtë ketë, për shumë, djetë spi, me të vajtë dorë. Shumë të timet pare kam bërë në asë tjerë. Jo, me të vajtë dorë me ullë, sot tja. Shita bleva i tjetër në një location më të mirë e tjera. Këto pretendimet që duan që ditë në parë në unë asë dvogëllu nuk e kuptoj dotë. Jo, më më flasë periferi, në asë asë tjë periferi. Jo, asë tjë periferi, asë tjë periferi. Jo, dhe të rrimi, jo, dhe të rrimi. Gjise si, asë tjëri, ka një mjë në të shpër në asë tjërë, shumë të mirë se tjëra. Në ishin ferra, para një dekade. Dako është, dhe kuna thonë që në fresë, kishin në... Në fresë, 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 në fres